Vitinarshëm në Korçë të organizohet prerë të parë kampionati ballkanik i atletëve veteran. 800 atletë nga 13 vende të Ballkanit kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, ndërkohë që nga Shqipëria do të marrin pjesë 100. Federata e veteranëve të atletikës ka zgjedhur mjediset e qytetit të fëmijëve dhe pallatit të sportit për të zhvilluar këtë kampionat ballkanik për shkak të plotësimit të standardeve. Ditën e sotme drejtuesit e federatës kanë parë nga afër fushat dhe pistën e vrapimit për të marrë masat për plotësimin edhe me infrastrukturën e nevojshme. Kampionati do të zhvillohet shtatorin e vitit tjetër dhe sipas prologaritjeve. Ky event do të ketë një impakt pozitiv edhe në ekonominë lokale, pasi rreth 300.000 euro do të shpenzohen në bizneset e qytetit të Korçës, nga më shumë se 1500 të ftuar. Aktiviteti më i madh i atletikës i zhvilluar në njërë në vendin tonë. Korça, njërë në radhë të parë për mikpritjen dhe për njerëzit e saj mendi hapur do thoja, dhe e dyta për këtë ambient kaq të mrekullueshëm, të ri, i cili siç e shikoni, është i standardeve shumë të mira. Ne tani jemi në një fazë fillestare të përgatitjeve, megjithatë i kemi marrë pothuajse të gjitha masat për të organizuar kampionatin. Duhet theksuar që Bashkia Korçë është mikpritëse dhe organizatore gjithashtu e këtij kampionati. Kemi dhe mbështetjen e Federatës Shqiptare të Atletikës, të Ministrisë të Kulturës dhe të Sporteve dhe të Komitetit Olimpik Shqiptar. Në këtë aktivitet do marrin pjesë të gjitha shtetet ballkanike. Të gjithë kanë konfirmuar për pjesëmarrjen në këtë Ballkaniad, sepse ne tashmë jemi të organizuar dhe zhvillohen dy kampionate ballkanike, njëri dimëror në sallat e mbyllura dhe tjetri që është ai i stadiumeve, që do zhvillohet në qytetin e Korçës. Rubin Bektashi ka ftuar të gjithë atletët veteran të marrin pjesë. Atletika është një sport shumë i bukur, duhet t'ia përcjellim këtë që brezit të ri, të fëmijëve dhe të rriturve, por edhe moshatarëve tan, që atletika nuk ka moshë. Mund të jesh edhe 80 dhe 90 vjet dhe të marrësh pjesë në aktivitete, jo vetëm për veten tënde, po edhe të përfaqësosh vendin, të ngresh flamurin. Ne besojmë se këtë radhë do ta kalojmë shifrën 100 të atletëve veteran, sepse jemi organizuar sipas qarqeve. Përfitoj nga rasti, nga kjo kronikë, që të ftoj të gjithë atletët që e kanë lënë karrierën e tyre tashmë profesioniste. Ju bëjmë dhe një vlerësim atyre, ndoshta disa ndihen të pavlerësuar, po janë të ftuar të marrin pjesë. Qoftë edhe me emrin e tyre të madh. Bashkia e Korçës do të vë në dispozicion të gjitha mjetet e nevojshme dhe burimet njerëzore për realizimin e këtij kampionati, që do të jetë një ngjarje e shënuar.